apareceu de mim. O babá me zelo tnado po tem se kjo gjëm më ka goditur mua pa i sadet. Qëndro malë, si qëndrojnë burat. Alim deri të vni. Edhe këtë gjak, na e ke borç ti e sat pa shtop tani. Po, po, aji! Qoni, të posë djalin tim. Vëndrin e papës. Ishim një luftëtar të mirë. Në i vëran që prapa ku rizit në i vëran. Vëran një kriminel. Një faqe zi. Një lugat. Një kuqedër. Ron një njeri që më mëzëston i siel vetëm prapsira. I siel të liga nuk e leqe të marri frym. Të ngrej kokë. Vron një gjëmbi i dhu. Avni, avni vla. Qetëso. Ti nuk do të qëndrosh më këtu. Vëndin e kënë vlorë, do të shkojnë bashkë. Jo, Gjafa, jo zvidot. Ka ditë që pregatitëm për vëllë të largët. Shumë të largët. Mora, po ku do të shkosh ti? Në Paris. Në Paris? Me shok patriotë. Me ata njërës si nuk i zëgjumi për halët që ka sot toka arbërore. E kemi plesuar se bashkë me të tjera duhet të godasim ashë për traftim. Në Paris e sa toptani po shkatron gjithë shkatë të mirë që kemi bërë për këtë të shumë vuajtërë në Shqipëri. Po nisëm për në Parisë.